Ça chou, ça. Ah, c'est un peu là, ça, machin. J'ai dit. Pas cher. Oh, ça a beaucoup. Bien, bien. Je vous aime bien. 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 Shumë zemër edhe sa që nga rritë me imuni. Për dy muni. Vashdo e qëndro e fort edhe pse nuk më ke mu aty. Mësë i harro për e si që të kam dhe nësë unë si kam harro tujat. Mësë i harro për e si moment që unë jam loj. Edhe rëndësi ka që dalaj fatë mirë që kam hy këto mërejnë lërë. Fitoria është në glanë dytë. Rëndësi ka me të regu vlerët e mija. Mi posë shumë gjithë, edhe ma posë këtë bukuroshën e vogël. Ajo pëlqej me, ishte i bukur. Shumë. Patatin, në tire. Ja, për te mund t'ke dhe në jetë. Aaaa, misa fi! Shasht, hajde. Do t'ke t'arë kush për jetë tjere. Hajde t'a shuhim. Hes t'a shuhim, kush është? Kush është? Lat lullë, dy net, ultra sound. Kërë kamë gjurë në kërë. Lat lullë, dajë. Kërë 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 Ai është këngëtar apo e kam gabim? Sa ishte kuim? Jo, për lat lule, jo. Jo, më për lat lule, sa ishte përmenda unë kap. Shoa. Do të kesh me jetën. Po mirë, pa të jom djalin. Ah, si. Ke qenë në këtë? Ej, po të lësh. Po të. Këtë. Në një jetë, kamariera do të jam. Kamariera jam unë. Sa është ajo? Mesh 3 ditë. Sa është ajo? Sa është ajo? 2 vjeç. Tre? Dy vjeqë i gjyës. Sa i një që në e ma shalaj, të dhe më shëndet. E së ogu i. Qukën e kam të isu. Pa që mi e. Me shkena së qëllë. E dhe me i. Ta dhe gjë. Ua. Kushë është kje? Kushë është kje? Kushë është kje me dhe hotelë? Besë dhe. E, bakën si të njerë, si ke shumë ju lutë me zilëzane. Vinë si dhe mos si të ditë, të ba vinë shumë deri për vitëri njerë, se kemë përëntu.
pakën kur të vijnë njerëz mos ta kalojnë veten mu ngatrruamen apo ashtu. Jo, jo, e kam patalle, ti lomat edhe limitet, pakën qita 15 ditë që janë festat. Mas festat bëjmë çat duam në mbrapa.